Si e shini deklaratën, ishin 7 pikat e kurtit dhe së fundmi ka folur edhe për një draft që mund ta propozon të Kosova. Tani le të flasim hapur, a do të pranonte një geopolitik që ti propozon të Kosova një draft, bashka se përgjigja e Bashkimit Evropian ishte shumë diplomatike dhe në një farë mënyrë edhe ironike, ju keni pasur kohë 10 vjet për ta bërë, pse e sillni tani? Si ju apo është thjesht retorik, diplomaci, lajme për popullatën? Tani, ka populizëm, ka retorik, ka gard elektorale për opinionin e mbrendshëm elektoral në Kosovë, si duket vitin tjetër do të ketë zgjedhje në Kosovë. Po, në fakt është diskutuar këtë pjesë, po. Një nga gabimet e kryeministrit Kurti si udhëheqës me procesin e dialogut, është mu ky draft statut. Është dashur. Është dashur të bëjë para Ukrainës, kam përshtypjen. Nëse do të bëjë para Ukrainës, sepse tashmë duket si diçka e paralizueshme. Edhe tani, është dashur ta dërgojë një draft statut të hartuar nga Republika e Kosovës, para takimit me Scholz, Macron dhe Meloni. Para takimit të 26 shtetorit, ashtu si që ka thënë jemi gatshëm e atë në nënshkrujmë të gjitha, është dashur t'ja u hedha draft në tavolinë dhe t'ju thotë, ky është drafti zyrtar për statutin e asociacionit nga shteti i Kosovës, take it or leave it. Unë jam kryeministër i vendit dhe në kuadër të kornizës kushtetuese, unë e shof kështu formimin e një asociacionit mençëm. Dhe tani kjo loj ping-pongu mes Lajça Kurti dhe Stano apo Bislimi e tjera, apo nga njerë dhe ndërhyrja kryeministrit Roma, për këtë çështje, sepse deshte është kryeministri i Shqipërisë dhe nuk mund të rri duke veshruar si spektator. Askush nuk e ka besuar se Rama do të bënte një draft. Kjo ishte thjesht një loj politike apo diplomatike si shashka, le të themi, për sytë e publikut, po për ata që shohin më thellë, ne e dim shumë mirë që Rama nuk është një strateg i Bashkimit Evropian që të arritë të krijojë një draft të tillë. Megjithatë, zgjedhjet në Amerikë, edhe pse Amerika e ka treguar se politikën e jashtme e ka në një vijë që vazhdon, nuk ka rëndësi se kush e merr pushtetin dhe kush fiton. Në Amerikë ata janë të qartë në diplomacinë e tyre. Do të ndikojnë disi sipas mendimit tuaj? Tani, duke analizuar deklarimet dhe mediat e rajonit, sepse unë i përcjell gjitha mediat e rajonit, Vučić dhe Serbia kalkulojnë shumë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe kush do ta ketë mazhoroncën në krijimin e mekanizmave dhe udhëheqjen me dikasteret të rëndësishme të institucioneve të BE-s. Gjithashtu ai po e lun lojën e taktikës së prolongimit, do të thotë, që mos bëj hapa drejt implementimit marrëveshjes Brukselit, sepse kalkulon eventualisht në zgjedhjet prezidenciale dhe për Kongres dhe Senat në SBA, kalkulon në ardhjen e mbase një politike në administratën e re amerikane që do të kishte më tepër mirë kuptim për Serbinë. Nuk dua të shohem në emra, sepse e kem fjallin për një emër të përveçëm që është aktual edhe në Shqipëri edhe në Serbi me pak në Kosovë. Prandaj, Vučić është duke kalkuluar shumë që ta prolongoj zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit Tohrit deri në fund të vitit 2024. Uroj që Kurti të mos bie prej këtij prolongimi, por të insistoj në implementimin e kësaj marrëveshjes dhe unë dua të besoj që udhëheqja shtetërore dhe politike e Kosovës duhet të jenë aq inteligjent dhe të motur që t'i kryejnë detyrat konform zbatimit të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Tohrit para fillimit të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, sepse mos harroni, kryesimin e BE-s nga 1 qershori e merr Hungaria, që fatkeqësisht edhe pse popull dhe shtet mik, aktualisht politika hungareze është tepër në disfavor sa i takon Kosovës dhe procesit negociator mes Kosovës dhe Serbisë. Sigurisht që këto do të kenë impakt të jashtëzakonshëm, dhe unë duhet besoj që udhëheqësit politik dhe institucional në Kosovë duhet mendojnë shumë në këtë drejtim dhe duhet bëjnë hapa që vërtet ta kryejnë detyrën si shtet dhe si përfaqësues shtetëror.